Atëherë përshëndetje, këtu jena në hapësirën e organizatës Libret. Për pak minuta kam e fillu edhe festivalet Gjode, kështu që kena me fillu me panelin e partë të diskutimet. Kë e kam këtu, është Ivana Bogićević, edhe bashkë shkojmë dhe i të ambienti ku kam e mbajtë Gjodja. Hajde një me mu. Këtë është edhe hapësira ku kemi me mbajt festivalin e Gjodës, dhe me thënë është baqja e Libritit. Edhe këtu kemi me fandus. Gjode Fest është festivali urban në Preshiv, i cili këtë vit organizohet për herë të dytë nga të rinjët e organizatës lokale e Livrit. Qëllimi kryesor i këtij festivali është që t'i mundësohet të rinjëve që përmes artit të shprehin talentin e tyre kulturor dhe artistik, duke mos llogaritur prejardhjen demografike apo etnike që e kanë. Për këtë arsye, edhe organizatorët kërkojnë nga panelistët që të japin maksimumin e tyre në diskutime për të inspiruar të rinjët pjesëmarrës. The idea of Gjode Fest is that we want to properly express how Preshevo is a place of an Albanian minority in Serbia, and we want to bring Belgrade, Tirana, Skopje, Pristina in Preshevo through partnerships. Yes. So if you do this, that's perfect. You do you. I want you here to for you to do you. Okay. That's good. Because I already know what Jednostavno Rečeno does, and we already have different discussions and we had a lot. That's what we're trying to get in here. We want that Jednostavno Rečeno feeling in Gjode Fest. Yes, to represent Belgrade and to represent our partnership with you. So okay, good. Whatever you have planned, I believe we'll have good listeners. I will give some examples that can inspire definitely you, and maybe that you can become a part of initiatives that I will mention. Definitely. I think that is also panelet e diskutimit në ditën e parë po mbahen në gjuhën angleze në mënyrë që të gjithë të rinjët pjesëmarrës ta kenë më të lehtë diskutimin. Arti bashkëthemeluesi i Livritit dhe festivalit tregon me entuziazëm se çka përfaqëson në të vërtetë Gjodja. Atëre, momentalisht jemi duke marrë pjesë në edicionin e dytë Gjode Festit. Festivali organizuar pi Livrit Creative Center, një organizatë që kryesisht e zhvillon aktivitetin e saj në fushën e artit dhe kulturës. Pra, ideja kryesore e Gjode Festit është që përmes artit dhe kulturës të krijojë një varë festivali në Preshev ku njerëz prej rajonit mbyten me pas një arsye më shumë për me ardhë dhe vizitu Preshevën. Gjë që na kena hasë në vështirësi kur kena folur për Preshevën, se nuk kanë ditë se çfarë imazhi me pas rreth Preshevës, po flas kryesisht për moshatarët e tonë që nuk janë kon shumë pjesë e vizitave në Preshev, dhe kështu që përmes Gjode Festit, një festival ku kanë pas art dhe kulturë, janë ato mundu që me e kriju një hapësirë ku moshatarët tonë për i krijë trevove, ndoshta për Beogradit, për Tiranës, për Prishtinës dhe për Shkupjet, e kanë një arsye ma shumë që me ardhe me vizitu Luginë. Edicioni i pari Gjode Fest ishte mbajtur vitin e kaluar, por a do të jetë i njëjti format edhe këtë vit, na tregon arti. Ka ndryshime, bënë shumë ka ndryshime, ku në festivalin e parë normal që na kena mësu shumë a shumë sësa që kemi prit, ku një eksperiencë e re për neve dhe qysh kushdo që mirët me organizimeve që din që festivalin nuk është një organizimi letë për me marë me u iniciu. Na kena arrit me kriju kontakte gojat mira dhe me kriju mardhonje gojat mira me partner tonë që i kena të organizatëve të ndryshme të rajonit, dhe kena arrit që edicionin e dytë në ndim bashk me ta dhe me besimin që kena fitu si rezultat e edicionit parë me vazhdu festivali për një edicion të dytë, dhe shpresojmë që kam e pasë edicionat tjerë në të ardhmen. Në ditën e parë, festivalin e hapi Ivana Bogićević Leko me një panel diskutimi me temën e rreth ideve për krijimin e një hapësire gjithë përfshirëse
për artistët e profileve të ndryshme. Što se tiče mladih, ja mislim da u većini mesta u Srbiji mladi se strašno žale da im nedostaje sadržaja. Tako da mislim da svaki sadržaj koji se ponudi mladima je veoma važan, ali da je važnije od toga da oni budu uključeni što više u dešavanja, u organizaciju kulturnih, umetničkih dešavanja, pa i u ovakve razgovore. Tako da verujem da sva dešavanja podstiču razvoj jednog grada i uključivanje mladih, što je nekako i najvažniji naš zadatak. Takođe mislim da je strašno važno da kulturna dešavanja ne budu centralizovana samo u većim gradovima, već i da mala mesta poput Preševa, Bujanovca, Medveđe, Vranja, Niša i tako dalje, dobro, Niš je veći centar, postanu neki mali centri kulturnih dešavanja. Dakle, da se ideje kulture i umetnosti mogu sprovoditi, da su jako važne za manja mesta kao što je Prešev. Si që shpjeguan edhe organizatorët, diskutimet dhe shoqërimet e të rinjve janë qëllimi kryesor i festivalit, si një mënyrë për të treguar se Preshevë si një vend i vogël ka rini me perspektivë. Edhe Ivana vlerëson se diskutimet e tilla mund të ndikojnë në lidhje në mes të komunave dhe nacionaliteteve etnike. Radila sam dosta dugo u Bujanovcu, Preševu i Medveđi sa koordinacionim telom sa školama na teritoriji ove tri opštine, upravo na tome da se što više povežu albanska, romska i srpska zajednica. I kroz to iskustvo koje traje evo već 8 godina, mogu da kažem da su upravo umetničke akcije one koje na najbolji mogući način povezuju mlade. To je najlakši način da se mladi povežu, jer sve deluje da je kroz igru, a čovek je najbliži sebi kad se igra, a u stvari je ta igra veoma ozbiljna. I kroz tu igru dolazi do druženja, do stvaranja i do nekih veza koje vrlo često postanu neraskidive. Edhe aktiviteti i dytë i festivalit vazhdoi me panel diskutimi, në të cilën u fol për idet dhe përvojat e artistëve nga shprehje tradicionale në ato bashkohore. Ana Pejovic, paneliste, tregon se diskutimet e tilla ndihmojnë në parafrimin e të rinjve nga komunitetet të ndryshme. Ja se stvarno nadam da može, zapravo. I to što mi, ja sam evo već drugi put za 2 meseca ovde, radili smo jedan program pre 2 meseca u školi, sad smo tu sa Livretom. I takođe se nadam da postoji mogućnost da napravimo komunikaciju između mladih iz drugih gradova u Srbiji, ali i iz drugih gradova u regionu, drugih gradova i sela u regionu, kako bi se zapravo mladi ljudi iz Preševa osetili kao deo jedne veće zajednice mladih ljudi ili na Zapadnom Balkanu ili na Balkanu šire. Jer mislim, ono što nas povezuje da je zapravo treba istaći i da toga ima više nego ono što nas razdvaja. Samo moramo da te stvari koje nas razdvajaju na neki način relativizujemo i umanjimo. Pas paneleve të diskutimit, në rend ishte ekspozita artistit Arianet Beqiri e përcjellur nga muzika DJ Tezito. Pas ditës së parë, në të cilën festivali më tepër i dedikuaj paneleve të diskutimit, në të cilën u fol për krijimin e hapësirave për artistët e profileve të ndryshme dhe përvojat e artistëve tradicional dhe bashkohor, dita e dytë ishte më atraktive për pjesëmarrësit. Kjo është korridori që të shpije në oborrin ku po mbahet Festivali Gjade, një festival i vogël por me një zemër të madhe, organizuar nga organizata qeveritare Livrit, e cila udhëhiqet nga disa të rinj të Preshevës. Në ditën e parë patëm disa panele të diskutimit, ndërsa edhe në ditën e dytë do të ketë një panel diskutimit, do të ketë muzikë dhe një punim arti me disa fëmijë. Dita e dytë ishte më e veçantë. Kjo pasi fokusi ishte më tepër në argëtimin e pjesëmarrësve. Përshëndetje njerëz,
Sot jemi në ditën e dytë të festivalit Gjode Fest. Dita e dytë ka me përmbajt në një workshop, i cili ka me qenë me fëmi, një panel të diskutimit edhe një ekspozit me artistët lokal. Qëtash kemi me fillu me workshopin i cili është i përgatitur për fëmi, ku fëmit kryesisht kanë me pikturu, edhe kanë me ndrejqë sende që atëmve i pëlqejnë me bo, dhe më thonë ka të bëj me kreativitetin, zhvillimin e kreativitetit të tëre dhe sende të tila. Pas punimeve artistike me fëmijët, në rend ishte përsëri një panel diskutimi ku po zhvilloi tema transformimit të vendeve publike përmes artit. Adea, e cila vjen nga organizata artistike Mural Fest Kosova, tregon se si ka ndikuar arti në transformimin e hapësirave publike në Ferizaj. Atëherë teknika muralit është teknike cila është zhvillu shumë në kohën e fundit, do me thonë kryesisht street arti, konsideroj unë që është një mënyrë e të edukuarit edhe një mënyrë e aktivizmit saj përket jo veç të rinjeve për gjithë populatës, për shkak që mos tem në thojza i detyron njerëz me po art pashku me një galeri, që për mua është shumë e rëndësishme për shkak që njerëz mund me zhvillu mendimin kritik edhe mund me qenë shumë ma racional saj përket shumë temave sociale përmes artit. Për shkak që arti është forme të shprehurit, edhe konsideroj që njerëzit mund me u zhvillu shumë prej artit e kryesisht street artit muraleve. Pas panelit të Adeas, në rend ishte ekspozita artistëve lokal, të cilët në nëpërcjellën e muzikantëve lokal e mbillon festivalin. Këtë vit ishte me aktivitete më pak për shkak të fondeve të kufizuara. Por organizata Livrit, si organizatore e festivalit, vazhdon të jetë pikë ndalese për shumë ullheqës të cilët vizitojnë Bujanocin. Qendra sportive Rinia në Bujanoc ishte mbushur me basketbolista të vegjel, të cilët përfaqësonin rreth 20 klube të basketbollit nga rajoni.
Në këtë salë sportive, po zhvillohet festivali tradicional i mini basketit, një festë e madhe për të gjithë pjesëmarrësit, organizuar nga klubi basketbolistëve të rinj 017 nga Bojanoci. Është një festë vërtet, një festë madhe që po mbretëron në qendrën sportive Rinia në Buenos për shkak të 1500 fëmijëve që janë prezente në këtë sallë ku po marrin pjesë në turneun e 12 ndërkombëtar të mini basketit. Një festë vërtet si për fëmijët, por edhe për prindërit, të cilët po shikojnë fëmijët e tyre në këtë turne që më shumë i dedikohet shoqërimit dhe festës së fëmijëve se sa karakterit garues. Festivalet e mini basketit kanë karakter shoqërues dhe argëtues. Edhe pse fëmijët garojnë në mes veti për të fituar ndeshje, në fund të gjithë pranojnë medaljen fituese. Në Buenos, mini basketi u zhvillua në 5 terene, 4 brenda në sallë dhe 1 në teren të hapur. Mini basket je košarka prilagođena uzrasnoj kategoriji. Tako su i rekviziti za mini basket. Lopta je broj 5, manja od seniorsku loptu koja je igra 6 i 7. Onda koševi su nisu na 3.05, nego na 2.60. Sve je pristupno da dete može da izvodi osnovne košarkaške elemente, vodenje, dodavanje i šutiranje na koš. Znači, da se osjeća lagodno i da pokuša da kopira sve ono što rade ovi profesionalni košarkaši. Zato je i naš slogan, košarka, to smo mi, mini basketaši, a ne ovi koji igraju za, da ne kažem, debelu lovu. Tako da, oni se druže, socijalizacija je na vrhunsko nivo, svi su pobednici, nisu opterećeni, da mora da dobiju, svi dobijaju medalje, svaki klub dobije pehar, druže se, radosni su i to je isto naš slogan, mini basket, maksi zabava. Preko igre, igrajući se, da nauče košarku, a ne da uče košarku, da bi je igrali. Festivali mini basketit në Buenos çdo vit organizohet nga klubi basketbollistëve të rinj 017, të cilët përkrahen edhe nga shumë vullnetar lokal. Për një festival të tillë, sigurisht nevojitet një organizim gjithëpërfshirës, të cilën na shpjegon Nenadi, organizatori i gjithë festivalit. Ovo je veoma zahtevan projekt da se realizuje i priprema traje bukvalno od festivala do festivala. Mi kad završimo ovaj festival, već krećemo pripreme za naredni festival. Tako da osluškujemo ono što ekipe koje su gostovale imaju da nam zamerili, ono što su pohvalile. A sama organizacija ovog festivala iziskuje i puno financija, jer ovo sve košta. I da nema donatora i ljudi dobre volje koji žele da pomognu, ovo se ne bi održalo. Događaj je sam po sebi zahtevan iz razloga što ovde boravi preko 1500 dece u jednom danu. I svi oni trebaju da odavde odu nasmejana lica i budu srećni i da nam se vrate i sledeće godine. Mi smo ponosni na ovaj događaj jer je ovo sigurno najveći, ne samo sportski, nego uopšte najveći događaj bilo kog tipa u našoj opštini pa i šire. 12. godina kako organizujem ovaj festival, bila bi 14. da nije bilo pandemije. Tako da je veliko iskustvo iza nas, a zahvaljujući ljudima iz kluba Play 017, mojim saradnicima, volonterima, starim generacijama koje su nekad bile članovi ovih mini basket selekcija, a sada su volonteri i rade kao volonteri, sude na ovim utakmicama, pomažu oko postavljanje terena, promocije festivala. Sve to, zahvaljujući njima i ovom prilikom želim da im se zahvalim, da nema volontera ne bi bio ni ovaj festival. Želim se zahvalim i roditeljima i svima vama i medijima takođe koji ovaj festival shvataju ozbiljno pre svega, žele da prenesu poruku
da su deca najvažnije i da trebamo da ih sačuvamo, kao što i radni naziv festivala Sačuvajmo decu. Se fëmijët po e përjetojnë shumë mirë këtë festival. Tregojnë edhe mysafirët e ardhur nga qytete tjera. Ova je šesta godina više što dolazimo u Bujanovac. Organizacija perfektna, deca zadovoljni. Dolazimo sa 7 ili 8 ekipi, preko 100 dečinja. I mislim da ovo je praznik na košarkata. Kako se vraća, kad se vraća, jel su zadovoljni deca? Pa deca zadovoljni, sve koje dete si dobio medalja, diploma, se druži, restoran, ruček, igram u takmici. Košarkata, pak ќе кажам, ги поврзува, али сите додатни активности што се со тоа се на највисоко ниво. И да ги пофалам, пак уште еднаш ќе кажам, за перфектна организација. Ние идеме на сите мини-баскет фестивали, али мислам дека Бујановац и Вранје се едни од најдобри. Ми сме екипа All Star из Лесковца. Овде долазим веќе 7-8 година. Нама е драго што сме учесници овог турнира. I svake godine kad dođemo ovde, puni smo lepih utisaka. Zahvala bi se organizatoru za lepu organizaciju ovog turnira. I nadam se da ćemo i sledeće godine doći, jer su deca prezadovoljna kad odemo kući. Ovo godine smo sa koliko deca se... Ove godine smo došli sa dve ekipe, tako da ćemo, nadamo se, sledeće godine povećamo ekipe. Jer je bitno da što više omasovimo ovaj sport, jer je bitno da deca vratimo sa ulice na terene u sale. Për momentit mi tonë që janë të njësë marë për këtë manifestim janë matë lumë të rritë botë. Për momentit janë të shoqëru, dojnë e basketbolit të e zhvillu në qytetin e Bujanosi, për mas pari e këna shoqërimin dhe me zveti, që edhe për momentit janë matë knaqërit. Në këtë tërne janë shumë të knaqërit. Sa fi për momentin e lita i kapë? Për momentin e lita është të garu me 4 ekipe, tre ekipe të vajzëve dhe një djeme, këra prej vitin 2013 dhe vitin 2015. Në numër sajën? Për rrëth 55 dhe 60. Varion numëri se topi marim brendë, po këtë e nga si vendas për këra ma letë për më përdinu. Festivali mini basketit në Bujanoc, me të drejt logaritet si një nga ngjarjet më të rëndësishme sportive që organizohet në këtë rajon. Përveç këti organizimi, viteve të fundit në Bujanoc është duke u rritur edhe interesimi fëmijëve për të luajtur basketbol.